Mirë mbrëma të gjithëve, mirë se u gjetëm. Uroj të gjithëve nga zemra, gëzuar festën. U ndihmot dhe mbivishin juve edhe neve, të gjithëve bashkë. Dua të bëj një falënderim special për mikun tim, zotin Gentian Hasani, i cili ka bërë të mundur ardhjen tonë këtu. Është sponsor kryesor i kësaj mbrëmje, të paktën nga ana muzikore. Atëherë për juve sonde, nga të gjithë ata që tha paro, shumë, miku im, intelektuari, klarinetisti, shumë i talentuar, Bardhi Naka. Në organo, Andi Quno. Në def, Klodian Gjelili. Për juve sonde këndojnë e ëmbla Gjigandja e Polifonis Labe, përparime Ziflo, Paro. Gjithashtu edhe unë Alex Miska. Kemi edhe kameramanin e famshëm Vasil Tereziu, syri magjik që na ndjek në çdo hap. Shpresojmë që të kalojmë sa më bukur të gjithë sonde. Të gjithë këta emra që dëgjuan sonde janë të gjithë emigrantë, kanë ardhur nga Greqia dhe mundësia e vetmja është Gentian Hasani, respekt e pafund. Meqense një pjesë dërmuese këtu nga juve janë emigrantë, ashtu siç jemi edhe ne, do të doja të përshëndesja me një këngë enkas për Kurbetin. Faleminderit. Hey, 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 hey
Calme, te quiero, amor, eso para ti.
Σε τα γενικά